Ka kaluar gjysmën vjetori i parë, shkolla fillore në fshatin Paniçar vazhdon të jetë në kushte të mjerueshme. Ne kontaktuam edhe me Ministrinë e Arsimit, por nga atje nuk japin përgjigje se çfarë do të ndërmarrin për këtë shkollë. Mirpo edhe nga komuna nuk ka ndërmarrur asgjë deri më tani. Uqilishtëto nima dvor, vratata në uqilishtëto e stara. Со првиот чекор вонаго се забележуваат турнисан, пот напукнати ѕидови, стари клупи, столчиња и прозорци. Ово училиште има само три училници. Во текот на зимата за затоплување користат мали печки. Ова беше првичната состојба на училиштето кога ТВ-21 на почетокот на учебната година направи прилог за условите на училиштето. Но и сега, после три месеци, ништо не е сменато. Таш муј дијетор ош муј миратимит буџетеве комунале, ош облигим ligjor, detyrim ligjor i çdo kryetarit komunës, çdo komune, dhe sigurisht që në buxhetin e vitit ardhshëm, prioritet shumë të rëndësishëm do të zënë edhe arsimi. Unë kam komunikime të rregullta me drejtorat e shkollave dhe kuptohet edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe kështu i përcaktojmë prioritetet. Иако ТВ-21 се обиде да контактира со директорот на училиштето Бедри Мамути, тој само кратко изјави дека нема коментар за овој случај.